Falënderimi i takon Allahu Gjellal i cili na ka bërë prej këtij dini të madh islam. Salavatet dhe selamet janë mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi të gjithë ata të cilët pasojnë këtë dinë tek tërë ditën e gjykimit. Ne pra dje falem për një ajet të madh i cili ajet do thotë është gjevap për shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për disfatën të cilën e patën do thotë luftën e Uhudit. Edhe pastaj tham se kja jetë du të më konë mësim, dhe thot edhe për neve, që me u eduku në frymën në të cilën janë eduku shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E pastaj folëm, dhe thot, për disa smundje, e pjatën e smundjeve përmendëm, dhe thot, punën e gjelozis. Sot, inshallah, do të folëmi apet edhe disa smundje tjera të cilat duhet na si musliman me i përmisu, e kur t'i përmisojnë ato, Allahu Dhul Gjelal, na zbret dhe thot bereqet, edhe zbret rahmet, edhe me bereqetin e tina, me rahmetin e tina, insha Allah, bomi sebe për me hinë gjenetin e tina. Piktinve smundjeve në vazhdim, qka ashtë, ashtë një sen, qka pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me ka përmenën, ajo ashtë dhe thot shirki i msheft, apo, e që shme thonë, mos besim, i cili mos besim dhe thot mshefët të njerëzit, i cili mos besim ashtë qatë shumë i msheft, sa që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ashtë sikur një mizë për dhese e zezë natën, në terë. Dhe thot qatë shumë shka mshefët, sa që ka dhe njëherë ashtë problem dhe thot edhe me gjetë njëri. Prej tinëve që ka ashtë dyftirësia. Dhe thot kur njëri dhe thot pun t'i banë, herë për Allah, herë për njerëzit. Pitinëve që ka ashtë, dhe thotë riaja. Riaja që ka ashtë, dhe thotë me punu punën islame, po për me të pa njerëzit. Dhe thotë falisha, ma të falina pak ma heshëm. Ose të ledzoj, po të adri dhe zoni pak ma shumë, që le të knashe njerëzit e pëtër. Apo ka të njerë që ka ashtë, së kur me morë vetin me të mirë, që shtojnë ka ona Gjakovës, ose me morë vetin mësysh, shka e mbone, sa po kërkushi, ha? Ose ka dhe njerë shka ashtë, ashtë krye lartësia, me alidh vetit nalë dhe me mund nuk ka kërkush, ose ka dhe njerë shka ashtë, ka dhe njerë ashtë taj azgan lëki i tepërt, une ketë dunjojnë i rejhë, une jam maj forti si ketë, une shqyt u dhla kërkujna, ose ka dhe njerë shka ashtë, ashtë dhe thot lakbinja për pozit dhe me ke unë më koni pare, unë me ditë mas mirti, unë me hecë për para. Kretë këto pra dhe të kanë janë qka sebeb i smundjes zemrës. Dhe thot kur zemrë a smundhët, atëre punët ja i banë për njerëzi, ja i banë për më krenu, ja për medali pari, ja piketit në vegjonave do të njeri më rujtë, sidomos në punë të ibadeteve, sidomos në punë e adhurimit, sidomos në punë të besimit. Përshka, sa Allahu Dhul Gjelal në Kurane ka përmene, ka thonë, uema ju minu e këtheruhum billah, ka shumica e njerëzve të cilët thojnë, na i zojnë a besë Allahu Dhul Gjelal, illa uehum mushrikun, dërsa ato Allahu Dhul Gjelal i bënë shok, Allah i narujt. Pse se si të falisht i pak për Allah e pak për njerëzi, ajo punë mo nuk metet kur gjonë. Si ta marrë shvetin mësysh, ose lakmi, ose me thonë me mu s'ka kur kush, edhe pjasaj punë nuk ka kur gjonë. Po, si të bohësh krye në altë, edhe pjasaj punë dhe thotë nuk ka kur gjonë. Po, si të bohësh për me të pavesh njerëzit, ha, edhe pjasaj punë dhe thotë nuk ka kur gjonë. Për atë arsye pra, dhe thotë këjtë punë të cilat dhe thotë i punojna, duhet me lidhë dhe thotë besimin strekt me Allahu Dhul Gjelal. Në këto punë, hinë edhe punë tjera, masanena, qkahit, të frigës. Cilat janë këto punë, të cilat hinë, do thotë, punë e frigës, sikur qka, do thotë, puna e hajmalijave, sikur, do thotë, qka, puna e, që shme thonë, apëton, piskyllave. A i ke pa, për shemëll gratë, javnojnë da një fëmijës një piskyll, pse më smertë mësysh, ose një hajmali, pse letruhu, do thotë, pijenve, ose da një penjë, apo këton për shka, po, mërujt për një senit. E Allahu ashtë ta i shkajru njerëzit. As piskyli, as hajmalia, as peni, as
kuj di shka unë e hekri, as zhivas, kretë të gjona dhe thët, janë në udhë bila për i shirkit më sheft, isha Allah Allahu dhul gjelal, në rumë për të nëve. Pra ta syje, ashtë hadithi për Amiri sallallahu aleyhi ve sellem, të cilë e transmiton e Buhurejra, radiallahu anhu, dhe hadithave të fort, sahih, ku thët, të thët Allahu dhul gjelal në ditën e gjikimit, e në egna shureke, janë i shirk, une jam, shka mas shumë ti, dhe thët i paguj, që shme thonën ato, shka janë përzin, punë të minja, apo nërta klëkin temë. A i din njeri kur të bëhë të ortak me danikan, a i ki po që ishtë të të sape bojnë ortak lëkin, 50-50, apo 40-60, apo 30-70, ama që ishtë ka bëhë të ortak me Allahin, në dani punë, e ka fitimin sa 100%. Dhe të Allah i sperë për veti kur gjonë. Këtë ja vlenë atinë. E nëse dikush një punë e banë pak për Allah, pak për dikan, kur delë ditën e gjikibit, Allah i thotë nga, që atë punë shka i ki bëhë pak për mu, pak për ata, këtë pe alon atina. Unë e për veti spenali kur gjonë. E kur Allahu dhul gjelal nuk nalë kur gjonë, atërë piqerve nuk i ku një qfar dobije, nuk i ku një qfar menfati. Spedia jam i qartë në spjegimin e këti hadithit, apo jo. Pra ta syrë thotë Allahu dhul gjelal, men amile amelen, kush e punën një pun, eshra ke fihi me i gajri. Edhe në atë pun, e ka bon dhe thotë edhe buem ka shëshnu, dani kanë qeter, se ka bon dhe thotë veç për mu, po e ka bon dhe për dani kanë qeter, të rektuhu e shirë ka hu. Thot, qatë puna ditë unë e lo, edhe e lo edhe atë shokin me të cilin ajë më ka shëshnu mu. Pse? Se Allahit nuk i nevojitës shok. Allahit është i vetëm. Edhe për atë asyjë dhe thot, qdo gjonë shka bëhet për Allah, pranohet. Qka nuk bëhet për Allah, dhe thot, nuk pranohet. E për atë asyjë, Ramazani në të cilin dhe thot, na jemi, pranohet të Allahut dhul gjelal. Për shka? Se kur kush Ramazani nuk mundet me bo për hatër dikujna. Kur kush Ramazani nuk mundet mi kalzu dikujna që atë e punu. Dhe thot, anë punë e mësheft, ashtë besteje dhe Allahin. E që ashtu që shë bojnë në Ramazanin për Allah, që ashtu duhet mi bojnë dhe punë tjera. Suku Ramazanin. Dhe thot, qka nuk kina nevojnë, hami aspi guti kuna në të majtë Ramazana, si në të majtë au lodha, su lodha, shka u bojnë pëtën, që shtu edhe punë tjera, nëse i bojnë atë suku Ramazanin, shpërblimin e kemi 100% për para Allahu dhul gjelal. Ama nëse punë tjera i bojnë pak për hatër njerëzve, pak për me morrit menja, pak për me thonë une me i fort jam, pak me morë veti mësysh, atër të thotë pjase pune nuk ka kur gjo, Allah i në arruj. Për ata syje, për Amerë sallallahu aleyhi ve sellem, që ka thonë, mas shumë ti shka jutut në umetit tem, që ashtë, ashtë që ki shirë ki më sheftë, se kjo shirë ashtë, në udhu billa, dalje pej besimit. Pra ta syje për Amiri sallallahu aleyhi ve sellem kur ka fol për rijajën, pun të cilat bëhën për njerëzit, ka thonë, jekullu Allahu ta'ala jo me l'kijame, në ditën e gjikimit Allahu dhul gjelal pas ka ma thonë, i dha gja e nasu bja amalihim, kur të vinë njerëzit me pun të veta, të cilat i kanë punu, i dhebu i lëllëdhine kuntum të ra'u në fit dunja, fëndhuru hel të gjidu na indahum min gjeza, kur të vinë njerëzit me pun të veta, dikush ka bënda një punë të madhe, edhe shkon të Allahu dhul gjelal, atërë dhe thotë Allahu shkoni, të që ato njerëzit për cilin dhe thotë e kini bën ju, që për me morë lavdata e për me morë merita, apo ju shpërblejnë ato diçka, apo nuk për ju shpërblejnë. A ditë, jo për që ata njerëzit, po baba s'ka me njoftë gjallin e vetë, gjallin e vetë s'ka me njoftë babën e vetë, nona s'ka me njoftë e vladin e vetë, jo me ljefirrul mërë min e khi, wa ummihi, wa beni, wa sahibetihi. Dhe thot, ashtë sure kjo në të cina Allahu dhul gjelal ka zënë që në ditë kur dolin për para Allahu dhul gjelal, kur kush kërkan nuk e një, se cili, jo me idin shenë në jugni, se cili, dhe thot, e ka gajle adit punën e vete. E qaj dhe thot, qka del zot adit, kush anë veç Allahu dhul gjelal. Për atas fje, pra, pun të cila dhe thot, na i punojna, duhet më punu për Allah, e kur i punojna për Allah, shpërblimin e kina, edhe në dunjo, edhe në ahiret, ama kur i punojna për njerëzi, atërë me të shpërblim edhe në dunjo, po edhe metës pashpërmime edhe kur dash për para Allahu dhul gjelal, se nuk ka njerë i cili ka mujtën me iknash këtë njerëzit. Dhe thot, nuk ka që si njerëi që ka mujtën me iknash këtë njerëzit. Për ata syrë dhe thot, e punon punën për Allah, e Allahu dhul gjelal shpërblen. Që sa do që punojsh, apet dikush ka me ta gjithë një behane, ka me ta gjithë një gajle, ka me ta gjithë një smuje, ka me ta gjithë dhe thot një dopsi. Për këtë arsye pra puna kur punohet për Allah, shpërblimin e ki, në dunjo, për e ki shpërblimin edhe për para Allahu dhul gjelal. E ceni tjetër qka e prish do të punën e ahireti qka është
Dhe thot, kur njeriut ju mbjellët në zemër puna e dunjas. A, dikush dhe thot, qatë shumë ashtë i lidhë, dhe thot, me dunjojen, sa që dhe thot, e haron edhe Allahu Dhul Gjelal. E pra të rësvi Allahu Dhul Gjelal, ka shpjegu në Kurani se cilat janë ato sejnët që ka mas shumë ti të njerëzi mjellën në zemrën e tinve që ka në pi dunjojës. Allahu Dhul Gjelal e ka përmen në surët Ali Imran dhe ka thonë, zujjin e lin nasi, hubbu shahawati mine nisa. Thot të njerëzit ashtë mbjell dashunia ndaj grave. E Zotin e fit një më e madhe ku am te gra. Pra ato sipër Muhamedit sallallahu alaihi wasallam kur i ka këshillu do thot shokët e vet ka thon fitnja e parë te bëni Israil janë kon gra. Te bëni Israil te Yahudi do thot fitnja e parë do thot janë kon gra. Ashtu që këtë këshill kur ka thon shokët e vet ja ka thon që me pas edhe ju kujdes se në fitnë të grave do thot secili do thot mundet me radhë dhe me usprovu. Pastaj çka thot wel benin e mas grave kush vin evlat. Fitnja e dy dhe thot janë evladi. Wal qanatiril muqantarati min adh-dhahabi wal fidda. E masanena kush vjen, vjen altani edhe vjen argjenti. Njëri dhe thot kur ka gra, kur ka fmi, ka qef masanena me pasën altani, me pasën argjenti, me pasën pare, me pasën pasoni. Masin e mas këtinë shka vjen wal khaylil musawwamati wal an'ami wal harth. Allahu dhul gjilani ka përmen edhe kolt të shalës. Ha? E ke po sot e sot dhe thot kur bojnë tërka me kol apo tënë se e ka atë vleftën e vete apo së kur shka janë dhe thot sot kjerën dikush dhe thot me bom ja prej kjerën së kur me vrata se ashtë që shme thonë më i ka hi kjerën në zemë, në shpirt apo këton nuk i hip kërkan ati pëse mësë pja prish kariken ja mësë pja prish dhe thot jeshien dhe thot kjerën pëse se ju kanë gjitë më ju ka bom besimaj puna e kjerët edhe dashënia ndaj timna. Apo dikush shka, do thot dikush është i dashënum në madhë, sukur shka janë, do thot, hajvant, apo sukur shka janë delet, apo sukur shka janë dhentja, sukur shka janë loptja, do thot, hajvant tje. Dhe li ke me ta ul hajati dunja, Allahu Dhul Gjelal, qka po thot? Thot, ketë që të shka i përmenë, me gra, me vlade, me pasunie, me kole, me bakti, këto janë për më knaqë në dunjo, jo me ju hi në shpirë dhe ta. E vëton, mi u bo zot ai ti apo don. Po çka Allahu ti ka dhon edhe grat, edhe evlat, edhe parët, edhe kjerrin, që ti më kon zotni, ti më kon zoti ti në apo don. Jo ata më bo zot jot, që ti më kënaq me to. Jo ato më të bo ti që me të nxjerr do thot piksaj dunjoja edhe me të nxjerr do thot prej adhurimit edhe prej ibadetit të Allahut Dhul Gjelal. Wallahu indahu husnul ma'ab, se te Allahu Dhul Gjelal kthimi është më i mirë. Do thot te Allahu kur shkojna në krahasim që të gratë i kësaj dunjojës me hurijat janë zerë. Ta Allahu Dhul Gjelal kur shkojna në krahasim me evlatë që ka i kemi, atë shka kanë më konë gjenet janë shumë ma shumë. Në krahasim me pasonin që ka i kemi kësaj dunjojës, ta Allahu Dhul Gjelal kur shkojna janë ma shumë. Sa që një margaritar veç, një margaritar kushton sa kejt dunjojë dhe shka konë ta. Paramendojnë të thëtë sa i shtrejnë ta është gjeneti. Po ta Allahu Dhul Gjelal jo kere, po burak. I cili e ka shpecin sa sa e ka syni shpecin. Kush e syni a i kamën dhe thot qa gje e qer. Edhe gjona tjera të cilat Allahu Dhul Gjelal i ka pregaditën për gjenetlit janë matë mira se sa senet të shkant dhe thot lirta kësaj dunjojës. E tash duhet na me bo një dalim. Qka dhe thot dalimi më të bo ato tyje zot edhe më konë ato nën shërbimin tam. Për me kuptu këta e mor na vesh më mirë me një ajet tjetër të cilën Allahu Dhul Gjelal e ka zbrit në surën Tawbe. Thot: "Kul in kana aba'ukum thuyu atinve, nëse baballarët e tinëve, wa abna'ukum, po edhe djemtë e tinëve, wa ikhwanukum, po edhe vllaznitë e tinëve, wa azwajukum, po edhe gratë e tinëve, wa ashiratukum, edhe ai farefisi i tinëve, wa amwalun iktaraftamuha, po edhe mallin të cilat ata kanë tubu, wa tijaratun takhshawna kasadaha, edhe tregtin prej cilës do të trutën mos pi hupët ajo, wa masakin tardawnaha, edhe shtëpijat në të cilat ata banojnë, e habbu ileikum min allahi wa rasuli, nëse këto janë më dashëna se Allahi dhe pejgamberi, wa jihadi fi sabilillah, edhe lufta në rrugën e Allahut Dhul Gjelal, fatarabbasu, pritni pra, ha pritni hatta yati allahu bi amri, tekte se Allahu Dhul Gjelal ta bjen urdin e vetë, wallahu la jehdil kaum el fasikin, se Allahu nuk i udhëzon njerëzit të cilët janë të prisht. Për shka këtë punë, vëllezër?
Me konë se ti malin e don, e vladin e don, edhe babin e don, edhe krejt e don. Ama kur t'vere puna për me mbrojt vatanin, ti nuk e merë pushkën me mbrojt se e vallaj, mësë pun pëshihin trektia danisen, a armiki ku t'vjen shka ban, ta merë me mal, e me gruje, e ta vrat me gjallë, e t'len dhe thot kur kur hiq, atër dhe thot bet pa kur gjon hiq. Spedina, apo mujni me kuptu këtë pun, dhe thot kuram pytje, dhe thot për me mbrojt në derin, e për me mbrojt në vatanin, atër dhe thot nderi dhe vatan janë për para krejtve këtinve. Se kur i mbrojnë ato, të med bile dishka, po mës të med ty e gjalitan, kam i med. Ama kur ti nuk i mbrojnë, veç këshirë mi mbrojtën ato tuat, atër a i dvjen të merë me kaket. Së kur qka ato ndodhë, dhe thot, momentalisht në botën islam, isha Allah, Allahu dhu gjelali rahatan edhe i drejton, dhe thot, musliman. Ose tjetra qka është, shpesh herë njerë ju i shkelë parimet islame sebe pi evladit, apo sebe pi gruiz, apo sebe pi vlavit, apo sebe pi pasoniz, ha? Dhe thot, vjen puna me donë zeqatin, i dhimet, avten. E kur i dhimet, basen e i del një 10 herë ma shumë, ama bëhet volë. Vjen puna me a thonë një këshilë gruiz, nuk e a thot se tutët mësë poprishit me ta, e i del gruja pi dorës krejt. Vjen puna me eduku djani, nuk e edukon e njesër e re. E si thonë, kur gjonë si që kanë ti babë? Ose vjen puna pëton me vlavin me i drejtu dhe punë për Allah të banë, e nuk i drejton se kojnëzën e ka, atër e shka bëhet e prish me vlazën lëk me kaketë. Për këtë arsye dhe thot, ketë këtë gjona, dhe thot, Allahu ti ka bo për buknaqë, ama ju ka vënu norma. Normë sa duhet gruja, sa duhet e vladi, sa duhet vlavi, normë sa duhet mali, sa duhet rektia, cilat miqit për para, cilat miqit për mas, e qaj i cili din këtë gjona me i eduku, me i regulu me normat islame, Allahu të gjelali e bereqet. Por nëse jo, ju hupët krejtë. Sikur shka ju ka hupën shokët për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, po edhe neve na hupët se na nuk jemi të Allahu ma dashër se sa shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pikë këtinve gjonave dhe tëtë, që ashtë, njerë ju dhe të duhet me u mundu që fjallë që ka i folë, mi pasë së kur vepra që ka i ka. Ha? Dhe të qatë plafë që ka ta folë, mas parherë vetë me praktiku. Masë ne me lipi dhe nikujna tjetër. Pse se nëse vetë nuk e praktikon, atëherë dhe të qaj lafë nuk ka ku një qëfar peshe. Për shka nuk ka peshe? Sa Allahu dhu gjithan në Kurane ka përmenë, thot, je ku lune bi e thuahihim, ma lej se fi ku lubihim. Se ka disa për njerëzve të cilët me la folin, ama në zemrën e tenë, dhe thot, nuk kanë kur gjonë. Zemrën dhe thot, i kanë shprasta. E pra të rësujë dhe thot, që atë lafsh ka na ta folmi, duhet dhe thot, mas përherë me punu vetë. Se kure punojnë ana, thot, imam Ebu Hanifja, një pun e një njerit, apo një pun e alimit, ashtë ma e madhe se një mi lafet alimave. E kemi qatë, dhe thot, puna jote, që ka ti e punon, nuk ka nevoj dikon me thonë falu. Nëse ti falësh vetë, ai e vladit shef të falë. Ha? Dhe thot, ai e falë mja jote, ashtë mësim për ta. Hiq pa i thonë, ti mase e falu, ai ka më ardhë nga teja, ati ka më lidhë në safë. Së kërë fëmite e vogli shka bojnë. Kërë e shofin atë madhin të falë, ai për masë, ati hakatët të dhajë mu falë. Pse? Ai ka thonë falu, a jo. Po e shef se qka të bo, mase ne imësohët e dhajë. Ose dikush për që më thot, a buhtën, o baj, unë e sun për drejtoj vlavin tëmë, s'kipi ti shka me drejtu, ti shko musafir taj, kur të vjene vakti drejtës ti falesh, a e merë veç që e falë mja dhe thëtë ko ka obligim. Kur gjonë musë mësoft, bile e din që ka e ka kiblën të shpia vetit. Nesër, kur ti vjen da një kush, ka e kibe kiblën, vëllaj, vlav jam që këne i falet. A i dështë kur nuk falet, ama ti bile spaku e ke lanë një gjurë, dhe thëtë pi punës tane. Për ata si e pra puna ka din her, a shumë ma e madhe se sa lafet e njerëzve. Po ashtu qka muslimani dhe thot e ka për obligim që ai musliman lëki më dok në atë figurën e tina. Ha? Dhe thot musliman lëki dhe thot më dok në atë figurën e tina. Thot Allahu dhu gjelal, lekat kane fi Rasulillahi uswetun hasene. Pe jamiri sallallahu aleyhi ve sellem për juve akon shembulltyra ma e mirë. Limen kane jërgju Allahe vel jaumil akhir. Për që ta qka e kanë frikë Allahun edhe shpresojnë në të ditën e gjikimit. Wa dhekër Allah e këthira edhe për ata të cilët dojnë me përmendë Allahun dhu gjelal shumë. Qëta i tabina një shemë dhe që më suprekni, apë të dalmi për shemë në qarëshi. Edhe kur dalmi qarëshi, me konë që e shetë dikush këtë haqijin këtu me kapuq, shka i thëtë, selamu alikum. Për shka i thëtë selamu alikum, se i ka vënuaj një shemë. E për këtanë,
Më su prek një shka s'kini ka bukë që apërten. Ose për shemull, del në qarqie dhe e shef këtë kamerë marrin tonë me mjekër. E i thotë, selam aleikum, për shka se e ka vënuaj një shenjë të islamit. Ashtu që se cili pineve e ka për obligim në venin ku ashtë, me pas në trupin e vetë shenja. Shenja qka hitë të islamit. Që ato shka ne kam su pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam. Ha? E pi shenjave të islamit qka ashtë, ashtë mi praj thojtë, e mi shkurtu mustecit, e mi shlu mjekrën, e mu bosu net, e mu rujtën venet e jashqitmës. Ha? Ato mjekët shka bojnë obduksi, dhe thotë minë herë mori vesh, dikush kusha musliman, kush nuk ka musliman. Si ta shtin hati në salë, dhe thotë që ki musliman këta. Pse se shenjat i ka të islamit, dhe thotë në trupin e vetë, dhe thotë i ka shenjat të islamit. Edhe na si musliman, dhe thotë du të mja përnga me trupin tonë, me sjedin tonë, kujna mja përnga, dhe thotë Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem. E për ata si ka dhe njëherë disa, dhe thotë edhe e teprojnë, në këtë në përgatësi, dhe thotë duke u veshë, sikur shka veshën në Arabë, përse sikur shka veshën pakistanesë. E na që taj duhet me dalue mes asajna që ka është islam, edhe mes asajna që ka është tradit e një venit. E nëse në një ven, për shemë, është tradit me u veshën me gjelabije, nuk do me thonë se edhe të na tradit me u veshë me gjelabije. Se na e ka i na tradit, për shemë, komtarëm i veshë tirqit. E ma qaj që ka i vetë tirqit e di që ki burko ka, se gruja nuk veshë tirqit. Ha? Po qaj që ka i veshë, për shemë, dimijat e di që gruje ka, se dimijat i veshën gratë, nuk i veshën dhe thëtë burra. Edhe për shemë në botën arabe, edhe në botën dhe thëtë islame, disa popë i shkenë të mlaj, së kërë shkanë për shemë popli Pakistanit, ose së kërë shkanë për shemë popli Indonezijës, dhe thëtë me miliona, ato i kanë ato veshët e veta, traditat e veta, që dikush kërë ta shefë minë herë, dhe thëtë që i koka musliman. Ose për shemë, turqit që shkanë pasë për para, këtë fesin na shkaj bojnë në hoxëllartë, ato e kanë mojtën musliman. E kërë e ka bo me fes, e ka ditë minë herë që musliman është. Pse se fesin nuk i ka qitën a i shka është jo musliman. Spedia po mujni me më kuptu. Bile, dhe thotë, kërë ishme na në studime, disa të cilët janë prej Nigerijës, piveneve të Afrikës. Për neve të zitë këtë dokë njësoj. Po interesant është që edhe të ato të zitë në të bardit dokë mi këtë njësoj. Thotë, ju qish mujni mu dalu me zveti. Na i vetë na qish mujni ju mu dalu, ato na vetë neve qish mujna mu dalu. Ama të ato të zitë, për shemë, la që Nigeri, dhe thotë, ka disa që ka i kanë facet e prejme. Një face, dy, tri, dhe thotë, ka tre vija, dhe thotë, ka facet i kanë të prejme. Qka, aj, kur lehen, baba vetë minëherë e ja pretë facet gjallit vetë, që i për mu di që kja pi muslimanve. E aji që ka i ka facet e prejme, lirisht jepi selam se musliman është. Ama aji që ka si ka facet e prejme, a është muslimana nuk kanë, Allah halem. Dhe thotë, ato e kanë bo, që shme thonën, kulturë, e kanë futë këta në traditën e tinëve, që për mu dalu muslimani prej, jo muslimanit. Dhe thotë, muslimani, për desh kam i pas ato shenjat e veta. Po bile, e ke po, dikush kërdon, që më ka du që jam musliman, edhe te kjerë e shka një varë një parë të spi. A i din, thotë që a i ka vra, kryqin në t'i varë këto të spi, që edhe kjerën, a i kjerën nuk botë musliman. A bërë është. Po, ka qef, apo këtër mi pas ato shenjat e veta. Apo dikush, për shumë, kër e ndrejt shpijen i vlënda një shenjë islami që me ditë gjashtë shpije muslimanit. Edhe pse shpija muslimanit, atë duvarin e ka atë mbulesën e islamit. Ama na, si musliman, në vetë vetin tonë dhe të duhet me pas shenjat islamit. Tjetra qka ashtë, dhe thotë këto janë, qka janë në trupin tonë, po janë dosenet të cilat nuk janë në trupin tonë, ama ndikojnë në trupin tonë. A i kemi qartë, dhe thotë që të shka i folëm, këtë janë në trupin tonë, me gjelozije, me kibër, apo tonë, me rija, me munafik lëke, me hasede, me gjelozije, këtë janë mrena, qka nuk shifën, a ndikojnë. Ama ka dosenet qka janë për jashta, e të cilat ndikojnë të na. E piseneve qka janë për jashta, e ndikojnë të na, ku shama shumë ti? Shpija, vlezër. A i këpa njëri kur donë mu rahatu dhe mu bon rahat, ku shkon? A shkon kafe? Jo, nuk shkon kafe, asë nuk shkon diska, asë nuk shkon në qarëshi, thët, qka vete shpija të pushoj pak? Se shpija është ven ku njëri pushon. Po ndo shpija njëri shkon, edhe lodhët halalo ma shumë, a ndo shpija shkon edhe për një me pushon. E për me dasht me pushu të aman, shpijës tonë dush milon do elemente islam. Dhe thët, dush me në gjallët shpijën tonë, mës milon dekt. E shpija qështë në gjallët? Shpija në gjallët me namazë. Me lexim të Kuranit. Në qatë shpi shka lexohet ma shumë Kuran,
nehet ma tepër. Në qatë shpi shka falet ma shumë namaz, nehet ma tepër. Pra ta si e ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, faloni në përshtypit e juaja muslimani shpijat si varreza. Se me një shpi shka du falet namaz, a janë varrez. E mas ne ka përmen, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, lexoni suratul Bekare, se në një shpi shka lexohet suratul Bekare, shejtani nuk ka ven aty. E kur shejtani nuk ka ven, ti flen rahat. Ama kur aja është aty, aj pisa, nuk flen rahat. Po ashtu do thot, prej gjonave të cilat do thot, duhet me pas parasysh, se na për shpia tona tash edhe kur pi planifikoj, na, a i ki po, kur shkosh të inxinjeri me planifiku, qire, po gjo që do ka me të ardhën treshi, që do ka me të ardhën dyshi, që do të vjen fotelja, e që do në balë, mas mirë të vjen televizori. Ha? Edhe se cila shpi i sot që ka planifikohet, mi njëherë planifikohet ku me netën televizori dhe televizori, apo mos jo gjakit njëherë, kryja venit, apo këtan, aj, me na kalzua dersin matë matë. E qëta e për fatë kesh dhe thotë, na jemi në një shtet i cili nuk ka shtet islam, po edhe në shtetet islame, edhe në Saudi me shku apo këton, edhe atje do thot televizori ka fitne. E mos folmi do thot tena. E merr vesh, do thot mos folmi do thot tena. Po mase përveç televizorit e kena edhe një aparat tjetër aty satelit i thojnë, se pak programat e tona edhe do qera. Po mase përveç aty na satelitit e kena edhe një send tjetër më i ri që është Dreambox, çka punon me internet, apo do të më këtë dunjojnë me po, me dashtë të dikune në shpimi i, me këshirë shka të mojë atje mërejna. E sa ma te për shka të qelët dunjoja, qaqë ma shumë fit në bëhën të shpia jote. E ma sanena dikune hishtë duke i vjen marrë dhe hungjët atje me gjalin e vetë dhe me qikën e vetë, hajde e këshirë në apëtan filan serialin, e hajde e këshirë në dhe thot filan kvizin, e hajde e këshirë në filan ku e di qkahin, e atje dhe thot ma sanena ma, mas po këti shka ka muzikë. Dhe thëtë mas pa akti, shka ka muzikë. E ato haramë qera dhe thëtë, mështi folmi, dërsa muzika e vdek zemrën. Njerë sa ma shumë që të ngonë muzikë, qatë ma shumë shkon të ju dekën zemrën. A sa ma tepër që të ngonë kuran, qatë ma tepër shkon të ju njallën zemrën. E tash, mo kjo fitne kahin, kjo bela kahin në për shpia tonë. Dhe thëtë, duke unë i shpi muë, me bo me nëzirë televizirën, vrasim të shpia vëtën. Kur hoxha e për qëtë shka më shfolim. Po, bile spaku të mundohemi të blena një digitron të mirë. Që kur dhe njësen pjestja, dhe njësen shka nuk ka e mirja, dhe njësen shka e prisha hlakin e së moralin, spaku me ndru. Ha? Që mi abo me dije fëmiva, përton që haram ashtë kjo punë, dhe thot, nuk janë këtë gjona të mirë. Ani pse i kanë qita ta, dhe thot, ti dush mu mënu, dhe thot, ti mu kona i shka e kontrolon ata, jo i shka të kontrolon tyje. E shalë Allahu të gjilër në regulonë, se kjo është një defekt i madhë, shumë, shumë i madhë, që ka hinda për shpia tona, që ka më nuk përjemi na zotni, po atë janë bon zotni edhe atë përna qilojnë edhe përna drejtojnë edhe përna ndreqin, që shpo kanë qefa ta, Allah i në një moftë. Masë kësaj në shka është të vlezen, është një sen që ka është në për shpia tona, të cilën dhëtë e bojnë na për prej dashnijës, a ka më i dash se baba, s'ka, më i dash se nona, nuk ka. Po, nipja po këta kërbohat, ma i mirë nuk ka. E kërë qesin slik, s'pari, a, ma shralla, sa i heshëm, trakë në ndresh një slik, vënoj që ati, mëse brek se e nipit në kjo. Ose shka ma prek, babën, a pëtëm se kjo baba e mashtë. A jo, ase do një, babë gjishë në këtë diqka. Edhe mush shpijën e vete me slika. E do thotë, kërë mush shpijën e vete me slika, një ram a gjë, një ram këtu, një ram atje, një ram atje, me një shpi ku ka fotografi dvarta, do thotë, ati me laqet nuk hinë. Nuk kam të thonë une, përse më keshë kuptoni, pa në të thonë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, se ka thonë në një shpi ku ka qenë, edhe në një shpi ku ka fotografi, me laqet nuk hinë ati. E na, nëse kina qefë që na për shpia tona me hinë, dhe thotë me laqet, atëherë dhe thotë babën, a do është me nderu sa akon gjallë. Donë me pa dhe njëherë me përkujtu shtinë në album, së prishpum se e manti në album, nipin, mësoj e kulluva Allahin, që sa tjetë të gjallaj, a këtën të aknën këllu vallohin, ti kametarë se vapë, se ti e konaj se vepë për mi amësua tina dhe thotë këllu vallohin. Ama slikën e tina shtinë në album. Bile, bile, qika tona shka punojnë në Roma, e kër shkojnë nusë, ato Roma dhe thotë, i vënojnë na për zitna, do të mu mënu mi këshirë. A i Rami, mëskada një slikë ati, mëskada një flutërja, mëskada një kalja, mëskada një shpenzë. Edhe ato dhe thotë, shka janë me flutra, me shpenzë, me sen, dhe thotë me i hekë. Nëse donë me vënu da një ramë, për edhe kjo dhe të tash mesele i khtilafit da një ajet mirja, se da një vizatim islam, ose da një lule, e cila dhe thotë nuk ka shpirt, se gjdo gjonë shka ka shpirt, me laqet nuk hinë në atë venë. Spedia jam i qarta për jo. Ndërsa, une, si hoqë,
e kanë vazifën që me hinë nëpër shtëpijat e muslimanëve. Edhe nëpër shumë shtëpijat tona të muslimanëve do thotë kur hinë i vrej këto gjona. Ama aty suni tham se morrë është. Ti ke hinë çfarë në shtëpi? Ai të ka thirrë për dani muhabetja, për dani niçaja, për dani hadhja, për dani dert, e ti shka e ke bërë me shtëpinë kështu si muzej. E kupton? Nuk ka hije. Ama çfarë na ka hije këtu me folën në xhami se çfarë na të fol për krejt. Nuk jena të fol për filonin ose për alonin, nuk jena të ja bërë me dije këtina ose atina. Po ina tu këshillu njëni me tjetrin, se kjo fe është këshill. Nëse dojna më u drejtu edhe mi pas zemrat e mira dhe më konë rahat në përshpia tona, që kjo duhet më konë të shpëtëpite tona. Po nëse nuk dojna, grahi nuk ka problem. Ti grahi apet, ti me tonën, po unë e kam për obligim me kadzu se qysh e banë gjumin ma mirë edhe qysh e ki rahatin ma mirë të shpia jote. E banë një probë edhe ki me pa masën e na fjalë në Allahut edhe fjalën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam edhe qetësinë të cilën do thotë ki me pasën në shpirtin tan. Për atë arsye thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, secili prej ju është domaçin i çasaj tufës çka e ka, edhe secili ka më përgjegjën për tufën e vetit. Ti përgjegjesh për shtëpinë tënde, unë e përgjegjna për shtëpinë time. Ti përgjegjesh për fëmijët e tu, unë e përgjegjna për fëmijët e mi. A e ke parë për shembull një fëmijë me shku me thi një dallap, ku shkojnë? Shkojnë te babaja ti fëmijës, nuk shkojnë te dani baba tjetër. Pra atë arsye pra, çaj fëmia, do thotë është produkt i joti, e ti do të mëkon përgjec për ta, edhe për shtëpinë tonë, edhe për gjona do thotë të cilat ndodhin te familja jote. E për mëkon rahat në shtëpinë tonë, çka po deshka? Po deshka ti mëkon me atë, ti më di ti e burra, po don ti kur ti jesh ti ka hi baba, ka hi domaçini i shtëpisë. Edhe dikush me pas një gajle, apo një frika, apo një dert. Ama ajo tërbia e jote, jo më konë që djerëzit mësë me gudzoft me morë frim. Sikur shka ka ndodhë në kohën e Omerit radiallahu anhu. Njoni kishku të Omerit radiallahu anhu, kur shef, ato një pa të vetë, pi ka përcen ka barki, ka shpina, dhe thot, pëllujt me Omerit radiallahu anhu. Kur e shef ki? Thot, ti thot, apë do në miri muslimanve, e fmi qështu pë ka përcen ka barki jote, ka shpina jote? Ka thonë pse? Ka thonë pohën e kur hini të shpina jeme, vdekë në ketë, më kërkush të guzonë me full. Ka thonë në ti, ku je, qëfar veni je përgjec, filan veni, pisodit nuk je. Ka thonë, po ti, kur për të tëtë ka familja jote, së për guzonë kanë me mërë frim, po musliman? Ha? Edhe hek dhe tëtë pipostit. E nana për shtëpit e tona, nuk do të më konë polic, që fmit më tutë për neve, po do të ato me na dashtë, edhe me qatë dashni që ka e kanë dajneve, me dashtë Allahin edhe me dashtë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Që na me mësu ato se çka është e mira, çka është e keqe, qish me hangër buk, qish me hungjen në sofër, qish me thonë dikujna bujrum, qish me thonë da nikujna elhamdullah, apo ja rahamu ka Allah, edhe në do thotë gjonat elementare të cilat do thotë dhrehen në përshtëpite e muslimanit, e kjo mësim do thotë nuk du të më konë veqioni, po këtë mësim shka e kina, do thotë do të më mësu edhe pi grave e masanena fëmive, e vllaznive, e çato të thotë që kanë nën komandën tonë apo nën urdhën tonë apo nën kontrollën tonë. Po ashtu e kemi për obligim o vëllezër, e kemi për obligim që fëmive ta, ha, me mësue farefisin. Ha? Do thotë nesër kur të vjerë ti miqjet të dera, mos më dalaj gjaliat aty. Çka po li be miq? Mos më njoftën miqjen e vet, apo thotë. Edhe me përzonë, apëton. Vendë se mi thonë, hajde bërëm që pas kardë mingja ose më gëzu, mësë me njoftë mingjën e vetë, ose mësë me njoftë dajën, ose mësë me njoftë kushërinjën, ose mësë me njoftë në tezën, ose mësë me njoftë në fëjna borën e tezës. Dhe thotë, na e pas këmi për obligim, do të këto gjona më jamësu farefisin kujna fëmive tonë. Se nëse nuk jamësojna farefisin fëmive tonë, shka në ndodhë? Në ndodhë, sukur një ditë një unë jërë, o, hoqë, filoni atë ma lipë qikën, unë jam kushërinjë me ta, shka të banjë. E, po, valla, i shka të bëjnë, më vonë, a bo, a dashtë pak ma herët, a po këtonë me ditë këtë gjonë dhe mi këtonë, ati, o, ti filan, ti e filan katuni, ti e filan mahalës, ta dishtë nesër kur zatetësh me da një qikë, vete pika i tashtë, a këtonë, e nësë ashtë pi filan katuni, ti filan mahalës, di se gjak e ki, se masë ne më bon hëtë vonë, e neve përshimë në dikush në avjen marra, a këtonë, mi thonë pika i ti jebe pita një shecit, pse se, apo katona e, unë e ta mësej gjallin tem, ti thamë, unë e jam pishkupit, apo këtan, edhe më jahup edhe filën, edhe fisin, edhe zanafilën, edhe krejt, përshka duke dasht, mu bon, shëherli me zorë, edhe masëne e hupë edhe gjakin e vetë, e hupë edhe, edhe fisin e vetë, edhe pse Allah Gjellar na ka kryuën në qka në popuj, e na ka kryuën në fise, përshka li të arëf, ku për më njoft, njani me tjetëri. E kur i hupë mi këtë gjona, hupët më bereqeti.
E për këtë arsye do thot duhet mi pas do thot këto gjona. Po ashtu do thot disa edin çka, abe unë nuk jam as hoxha as haxhi, çka kam i fol njerëz. Jo vëlla. Edhe ti jeni musliman, edhe ti do thot mundesh me ndiku me hallën tonë, në shoqërinë tonë. Kur ti pash ato fëmijë të bë problem me hall, fali pak. Për çka? Ani pse nuk i hoxha, as nuk i haxhi. Ama je një njeri moshrritur, edhe ai fjala jote do thot ndikon te ta. Po ndikon te familja jote, po ndikon te farefisi jote. Se cili e ka për obligim me ruj dinin e vetë edhe fejën e vetë e qaqë sa ka mundësi. Me qaqë ilëm shka Allahu dhu gjerali kalon. Asë njëherë mëse zinë vetin dvogën. Me thonë, ja, unës jam hoqë, asë nuk jam agji, kjo jam punë, ja, kjo është përgjësi edhe jotja. Sikur shka e ki përgjësi më falë, sikur shka e ki përgjësi me mojtë Ramazan, sikur shka e ki përgjësi me donë zeqatë, e ki përgjësi kër e shenë një punë të keqe, mi atër hek dikujna vërejtjen edhe me drejtu ka hajri edhe ka emira. Tjetra çka do të thotë me pas parasysh, këto xhamia të bukura të mira të cilat Allahu do xhelal na ka bën asip, e kemi për obligim me i vizitu, ha? Mos më mshël këto, se xhamia do thotë bëhet e hëshme, e bukur, e mirë me prezencën e ju, jo vëllezër. Ju mos më kononë, ai ka thënë këto dersë zitnave, s'morën vesh zitnat, po ju jeni ata çka e zbukuroni do thotë xhamia. E mu mundu do thotë xhamia do thotë me i mush, sidomos në vaktet që kanë farz, me fal xhami, se edhe sevapi do thotë asht më i madh. Po ashtu për gjonave të cilat dhe thotë muslimani duhet me pas parasysh se regjistrohen këtë gjona me mësu gojnë mësme shabë. Se ani pse shabin adhe në hajgare, me lachet nuk e dine të mua hajgare, asit të mua hajgare, ato ta regjistrojnë ti, ha? Me lachet ta regjistrojnë. E ki pa për që mund disa shokë me zveti shka janë, venë që me thonë selamu alekum, ja shabë nana. Pse e po shak e kam? Po ti mirë që i ki shak, ama që kje shabja, nuk ashtë dhe thotë pilafeve shka të shkruhen se vatë, po të shkruhet gjuna. Se kur ti thuj selamu alejkum i ki dhe sevap, ama kur ti shohësh nanën e ki një gjuna. E ato gjunohet do të shkojnë duke u rrit, e kur shkojnë duke u rrit, shkojnë duke të prish apo duke të zvoglu, do thot imani, edhe duke u kalb zemra, do thot se ne kemi mbrendjen tonë. Për ato syje do thot duhet njeri me këshill do thot me përmisuar dhe gojën e vetë që kur të fole, mos me fol fjalë të pista apo fjalë ndyta, po me fol fjalë të mira me të cilat është razia Allahu dhul xhelal. Prej gjonave tjetra shka ma shumë të kina me dhonën gjevap ashtë shikimi. Dhe thotë muslimonit dhëtë më rujtë shikimin. Dhe thotë edhe kur tjesë rrugës me këshirë për toke, jo me këshirë në gjatë e shmajtë, o sa e heshme ko ka qëkjo, jo sa e bukur ko ka qëkjo. Se që atëherë kur thu e heshme dhe e bukur, dhe që syni e murat gjunohin e vetë, po masi plus edhe goja e merë gjunohin e vetë, po edhe qaj qirë të shka e ngonë, edhe e merë dhe thotë gjunohin e vetë. Për këtë obligim do thot na i ka mësua Allahu dhul xhelal, thuj muslimanëve leti ulin shiqimet e veta edhe leti ruajn organet e veta. Se çaj do thot i cili e ruan shiqimin edhe e ruan organin, çiki do thot as prej xhenetlive inshallah Allahu dhul xhelal na i ban nasib me i ruaj shiqimet. Po ashtu do thot pijonave çka duhet muslimani me pas parasysh, asnjëherë mos me gjivlerësu vetë vetë, me thonë nësë jam kërkush. Ja, edhe ti e dikushit si ti e musliman. E qaj që ka është musliman, dhe thotë është shembulltyr për tjerë. Për shka? Se Ibrahimi a.s. kër ka bon doa, ka thonë e ledhine, ata të cilët, qka? Dhe thotë, lipin për Allahu dhul gjelal, që me uknaqë syni i tinve, të evlat e vetë kër t'i shofin, a pëtën po edhe më konën prisa për burat e mirë. E se cili besimtar, shka musliman i mirë, pa marë parasysh të thotë se qysha është e tek ashtë, aja është një udhëhec, një prejsë për burat mirë. Ashtu që ti vetë me faktin shka Allahu të ka zgje dhe e këtan shahadetin, ti e prej burave të mirë, shka Allahu më gjelal, kronë ty edhe neve. Janë të thotë edhe disa gjana tjera të cilat të thotë dohet me i përmenë, por duke pas parasysh se ki sahati këto pëhesh shumë shpetë, haja kanë kurdis dalash, ja unë i kanë fajet. أترى برايلانا بردان دي تيتر أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.